Banorët e Unazës së Re prej gati 2 vitesh protestuan kundër shëmbjes së shtëpive të tyre. Për të kundërshtuar shëmbjen e shtëpive, u janë drejtuar dhe gjykatës, por, teksa disa ndërtesa janë shëmbur, radha tashmë u ka ardhur banesave të cilat ndodhen në lotin e 3 të Unazës. Por gjatë ditëve, janë përballur me një absurditet, për objektet e ndërtuara mbi 10 vite më parë, është lëshuar urdhëri shëmbjes dhe së bashku me to dhe gjob prej 5 milion lek me argumentin ndërtim të paligjshëm. Që unë këtë ndërtim e kam verë që në vitin 1997. Dhe ma si e gjobë, për që arsye si e gjitha të gjobë kotë, 5 milion lek bredhin e për gjukata, pak po bemi një vit e gjysë po bredhin për gjukata. Nja këtu në këtë vend ku jemi në sot, ka ardhu vetë zotnia, lartë madhnia Erion Velia, që me pa turpsin më të madhe, në tha t'i gëzoni shpit, i puthi edhe dorën në nëstime. Sot shoqërohet me këtë dokument ku këtu thot kundër këtij vendimi thot mund të bësh ankimin në gjykatë brenda 10 ditëve. Por ankimi jo kundër këtij vendimi nuk e pezullon ekzekutimin. Domethënë mua edhe më rre dhe nuk më lë që të qaj. Këta nuk e di a janë gati apo janë gati. Loti i dytë është prishur, është hedhur për dhe dhe nuk është bërë asnjë copru. Edhe pse çështja me banesat e tyre është ende në proces gjykimi, IKMT nuk e merr parasysh faktin. Normalisht neve duhet të mbarojnë proceset gjyqësore dhe pastaj të marrin formën e prerë gjërat. Ilir Katira i thot se gjoba e parë ka shkuar tek ai dhe gjitha kjo sipas tij po bëhet për hakmarrje. Është shumë e qëllimshme. Mua më kap thash 15% shikojnë ne kemë kamerë, 15% 20% objektit. Ata i shkelin ligjet siç duan vetë. Një nëns, një babs ka filluar pra qëtë realizimi. Madje nuk mungojnë as pretendimet se objekti është me certifikat pronësie. Prona është legalizu kompletet, gjitha bileu qefikate dhe reja i ka marrë tani më 17.6.2020. Thonë se dëmshpërblimi që u është ofruar është i papranueshëm. Dëmshpërblimi që sharak, ku ka tokë me 400 lek mes Tiranës të ku jemi në rejtë. Shumica e banorve të cilet kanë shtëpit në zonën e Unazës së Madhe, thonë se janë në proces legalizimi.